Drama merr fund pas 4 ditësh, Luisi dhe Kiara gjejnë njëri tjetrin, ja premtimi i këngëtarit. Pas më shumë se 4 ditë me diskutime dhe debate të cilave nuk po arrinin dot të jepnin zgjidhje, më në fund çifti Luizi dhe Kiara i kanë sheshuar keqkuptimet dhe janë pajtuar. Pas një bisede të zhvilluar në obor, Kiara përqafoi Luizin dhe më në fund i dha një puthje. Këngëtari ka premtuar se një sjellje e tillë si ajo e bërë gjatë provës së dhënë nga vëllai i madh, çka nisi dhe konfliktin mes tyre nuk do të ndodhte më.